pjesë të zgjedhura nga libri Magjia e të menduarit në përmasa të mëdha, shkruar nga David Schwartz, zgjodhi dhe përktheu Ridvan Bunjaku, Prishtin, djetor 2012. 1. beso se mund të kesh sukses dhe do të kesh sukses. Suksesi në nënkupton shumë gjyrat të mrekulueshme pozitive. Suksesi në nënkupton prosperitet personal një shtëpi të mirë, pushime, udhëtim, gjëra të reja, siguri financiare, të ja për shfëmive të tu avantajë maksimale. Suksesin në në kupton të fitosh admirim, leadership, të të respektoj njerëzit në jetën të dhe biznesnore dhe shuqërore. Suksesi do me thënë liri, liri nga brengat, frikrat, frustrime dhe dështimi. Suksesi do me thënë vetë respekt, Të gjesh vazhdimisht më shumë lëmëturit dhe satisfakcion të vërtet nga jeta. Të jesh i aftë të bësh më shumë për ata që varen nga ti. Suksesi, do me thënë, të fitosh. Suksesi, arritja, është qëlimi jetës. Një nga urtit më praktike të ndërtimit të suksesit, gjëdnet në fjalën e urt që besimi mund të lëviz malet. Beso. Vërtet beso se mund të lëvizësh një malë dhe mundesh. Jo shumë njëres besojnë se mund të lëvizin malet. Pra si rezultat, jo shumë e bëjnë këtë. Mendo sukses, mos mendo dështim. Besimi punon kështu. Besimi. Qëndrimi. Jam pozitiv. Unë mundem. E gjenerojnë fuqinë shkaftësin dhe energjinë e nevojshme për të bërë. Kur beson, unë mund të bëj, zhvillohet si të bëj, besimi. Besimi i fuqishëm e nëzit mëndi që të bjerë në fije mënyrave dhe mjeteve se si të bëjnë. Edhe besimi se mund të ja dalësh i bënd të tjerët që të jenë kofident në ty. Besimi në rezultate të mëdha është forë sa shtytëse, fuqia pra të gjithë librave të mëdhenj, shfaqive të mëdha dhe zbulimeve shkencore të mëdha. Besimi në sukses është prapa pa se cilit bisnes të sukses shëm, institucionit vetar të sukses dhe organizat politike të sukses shme. Besimi në sukses është për bërsi themelor, absolutisht esencial i njerëzve të sukses shëm. Beso, vërtet beso se mund t'ja dalësh, a dhe do t'ja dalësh. Qëndrimi në regull do t'a provoj, por s'ma merë mëndja se do të funksionoj, prodhëm dështime. Mosbesimi është fuqi negative. Kur mëndja nuk beson apo dyshon, mëndja tërheq arsye për të përkrahur mosbesimin. Dyshimi, mosbesimi, vullneti i nëmvetëdishëm për të dështuar, Mos dashja vërtet të kesh sukses është përgjegjës për shumicën e dështimeve. Mendo dyshim dhe dështon. Mendo fitore dhe ki sukses. Është mirë të respektohet lideri. Mos son nga ai. Vzhgoj atë. Studjoj atë. Por mos e adhuro. Beso se mund të te kalosh beso se mund të shkosh për te. Ata që u shqenë në mëndi që i dyti pas më të mirit, do të bëhen pa dyshim të dytët pas më të mirit. Personi është produkt i mendimeve të veta. Beso në për masa të më dha. Regulloje termostatin tënë të parin. Nise ofensive në tënë të suksesit me besim të ndershëm, të sinqertë se ti do të mund t'ja dalësh. Beso në përmasat të më dha dhe rritu. Beso në vetën, beso dhe në gjyrat e mira dhe ato do të njësin të ndodhin. Mëndja jote është fabrike mendimeve. është një fabrikë e zën që prodhon mendime të pa numër ta në një ditë. Prodhimi në fabrikën tënde të mendimeve është në nëtheqen e dy krye punëtorve njërin nga të cilët do të quajmë zëtëri triumfi, edhe tjetërin zëtëri disfakta. Zëtëri triumfi është përgjegjës për manufakturimin e mendimeve pozitive. A i specializon në prodhimin e rësueve se pse mundesh, pse je i kualifikuar, pse do që ta bësh. Krepuntori tjetër, Zotëri disfakta, prodhon mendime negative, zhvlerësuese a i është eksperti ytë në zhvillimin e rësjeve, se pse nuk mundesh, pse je i dobet, pse je i papërshtatëshëm. Specialiteti ti është zingjiri i mendimeve, pse do të dështosh. Të dy, zotërit triumfi dhe zotërit i sfata janë shumë të bindur. Atyre u atërheqë vëmondjen me një herë, krejtë shka duhet të bësh, që ta sinjalizosh cilin do krej punëtor, është që ta ja për sinjalin më të vogël me ndorë të thërasësh. Nëse sinjali është pozitiv, e zotëri triumfi do të ecë për para dhe do të shkoj të punoj. Në gjashëm, një sinjal negativ e si e zotëri disfatën për para. Tash, sa më shumë punë që jepë se cilit nga këta dy krej punëtor, aqë më i fuqishëm bëhet a i. Nëse zotëri disfatës jepet më shumë punë për të bërë, a i shtonë personel dhe zë më shumë hapsirë në mundjen të ndë. Për fundimisht, a i du të marrë tërë divizionin e manufaktorimit të mendimeve. Dhe praktikisht, të gjitha mendimet dhe të jenë të natyres negative. E vitë mja gjë e mëndë është që të hiqet nga puna zotëri disfatëa. A i nuk të nevojitet nuk e dëshiron që ta kesh, por rreth të tregoj se si ti nuk mundesh, se nuk je në lartësim e duhur, se do të dështosh e kështu me radhë. E zotëri di nuk do të të ndihmojnë të arrish aty ku dëshiron të shkosh. Prandaj shkelmoje jashtë. Përdor e zotëri triumfin 100% të kohës. Kur që farë do mendimi hy në mëndjen tënde, kërkon nga zotëri triumfi të shkoj të punoj për ty. A do të të tregoj se ti mund t'ja dalësh. Si të zhvillohet fuqia e besimit? Ja tre u dhërëfyës për fitimin dhe forcimin e fuqisë e besimit. Një, mendo sukses. Mos mendo dështim. Në pun, në shtëpin të ndë, e zëvëndsojë të menduarit për dështim me të menduarit për sukses. Kur balafaqo me situatë të vështirë, mendo. Do të fitojë edhe jo, me siguri do të hundë. Kur gëron me dikët tjetër, mendo, jam i barabart me më të mirin, edhe jo, jam prapa. Kur parajqitet shansi, mendo, mund të bëj këtë, kur mos mendo, nuk mundem. Le të jetë mendimi kryesor, do të kemë sukses. Të jetë këmendim bizotërues në procesin të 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 menduarit. Të menduarit sukses e kushtëzon mundjen tënde të kryoj plane që prodhojnë sukses. Të menduarit dështim e bën pikër ishtë të kundërtën. Të menduarit dështim e kushtëzon mundjen të mendoj mendimet të tjera që prodhojnë dështim. 2. Kujtoja vetës regullisht se je mëj njërë se sa mendojnë që je. Njerëzit e sukses shumë nuk janë superman, në binjërës. Suksesin nuk kërkon superintelektë as nuk ka ndonjë gjë mistike për suksesin. Edhe suksesi nuk bazohet në fat. Njerëzit e suksesshëm janë thjesht njerëz të zakonshëm që e kanë zhvilluar besimin në vete dhe në atë që e bëjnë. Kur, po kur mos e shit veten në çmim. Do të thënë, mos e nënvlerëso veten. 3. Beso në përmasa të mëdha. Më dha. Madësia e suksesit tënd përcaktohet nga madësia e besimit tënd. Mendo qëllime të vogla edhe prit arritje të vogla. Mendo qëllime të mëdha edhe fito sukses të madh. Kujtoj e edhe këtë. Idet e mëdha dhe planet e mëdha janë shpesh më të lehta, gjithësësi jo më të vështira se sa idet e vogla dhe planet e vogla. Programi personal i veçvillimit dhe rritjes Zoti Ralf Koordinar, kretar i Bordit të General Electric Company, e tha këtë në një konferens të leadership-it. Na nevojitet nga si cili njëri që aspiron leadership për vetën edhe kompanin e vetë, të përcaktohet të ndërmarë program personal të veçvillimit. As kush nuk të ta urderoj një njëri të zhvillohet. Se ambetit një njëri prapa apo lëvis për para në specialitetin e ti, është qënështi e aplikimit të ti personal. Kjo është diçka që merë kohë, punë edhe sakrificë. As kush nuk mund të bëjë për ty. Këshilla e zotit koordinar është e shëndechme dhe praktike. Jeto atë. Personat që i ja arrin shkallat më të larta në menajzmentin e biznesit, shikje, inginjeri, punë religjose, shkrim, aktrim edhe në ndjekit të qëpardoloj qëlimi, arrin atje duke e ndjekur me vetëdije dhe vazhdimisht një plan për vetë zhvillin të rritje. Se cili program trajnues, edhe kjë liber është pikërisht i tjil, duhet t'i bëjt të rgjëra. Duhet t'a ofroj për mbajtjen, qka të bëhet. E dyta, duhet t'a ofroj një metodë. si të bëhet. Edhe e treta, duhet t'a kaloj testin acidor, do me thënë të merren rezultatet. 2. Shëroje veten nga arsyetisi, sëmundja e dështimit. Katër format më të shpeshta të arsyetisit janë: 1. Por shëndetim im nuk është i mirë. Arsyetisi shëndetit. 2. Por duhet të kesh tru për të pasur sukses. Arsyetisi i inteligjencës. 3. Është e kotë. Jam te për i vjetër, apo te për i ri. Arsuetisi i moshës. 4. Por rastim është ndryshë, unë të rheq fatë të keq. Arsuetisi i fatit. Arsuetisi i shëndetit. Vaksina më e mirë kunder arsuetisit të shëndetit përbojt nga këto 4 doza. 1. Refuzo të flasësh për shëndetin tëndë. Sa më shumë që fletë për një gjëndje të keqe, qoftë edhe eftuhër e zakonshme, ashë më keqë duket se bëhet. Të folurit për shëndetin e keqë, është sikur të vendosët pleh në barat të këshia. Posë kësaj, të folurit për shëndetin tëndë është prehi e keqë. Kjo i bezdis njerëzit. E bërn personin të duket i vetë ndërzuar, egocentrik dhe menaze. Njerëzit me mëndit të sukseshme, e më poshtin e naturali për të folur për shëndetin e tyre të keqë. Personi ndoshta mund dhe më lejo të theksoj fjallë ndoshta, mund të fitoj pak simpati, mirë pa i nuk fiton respekt dhe besnikëri duke qenë ankues kronik. 2. Refuzot të brengosësh për shëndetin tëndë Doktor Walter Alvarez, këshiltar e meritues në klinikën Mayo të njohur botërisht shkruan të. Gjithmon i lo i të brengosurit të ushtrojnë pak vetë kontrol. Për shëmbu, kër e pash një njëri, një burë, që ishte i bindur se kishte fshikës të sëmur të tëmthit edhe pse të tet egzaminime të ndryshme me reze X, të reguan se organi ishte për kryeshëm normal, e luta të ndalet me fotografimin e tëmthit të ti i kam lutur qindra njërës të vetëdishëm për zemrën që t'indalin së bëri elektrokardiogramat. 3. Jitë qilë tërsisht mirë njohës që shëndeti ytë është aqë i mirë sa është. është një thënje e vjetër që ja vlen të përsëritet e të shpesh. Ndjehe shakesh për vetën, sepse kisha këpuc të letëskosura, dhe i sa e takova një njëri që nuk kisht të shputa fare. Në vënd se të ankohesh që nuk pëndihesh po mirë, është shumë më mirë të jesh i lumtur që je kaq i shëndetshëm sa je. Thjesht të qenit të mirënjohës për shëndetin që e ke, është vaksinim i fuqishëm kundër zhvillimit të dhimbjeve dhe vuajtjeve të reja dhe të sëmundjes së vërtet. 4. Kujtoja vetes shpesh. Është më mirë të konsumohet, të vjetrohet duke u përdorur, sisa të ndryshket, duke mos u përdorur e jeta është e jotja për të shijuar. Mos e hargjo kot, mos e kalot të jetuar duke me nduar vetën ka një shtrat i spitalit. Arsuetisi i inteligencës Tri mënyrat të lehta për të shëruar arsuetisin e inteligencës janë. Një, kur mos e nënvërso inteligencën në tënde dhe kur mos e mbi vërso inteligencën e të tjerëve. Mos e shqit vetën në në qmim për që ndrohu në asetet, në vlerat e tua, zbuloj talentet e tua superiore. Kujtoje, nuk ka të bëj me atës e sa truke. Në fakt, ka të bëj me atës e si e përdur trurin. Menagjoj e trurin të tëndë në vënd që të brengosësh për atës e sa i që ke. 2. Kujtoja vetës disa herë për dritë. Qëndrimet e mija janë më të rëndësishme se sa inteligenca ime në punë dhe në shtëpi, praktiko qëndrime pozitive. Shihi arsyet se pse mund të bësh, dhe ju arsyet sepse nuk mundesh. Zhvilloj qëndrimin, po fitoj. Vërre inteligencën tënë dhe në përdorje e kryuese pozitive. Përdori për të gjetur mënyra për të fituar, jo për të vërtetuar se do të humbasësh. 3. Kujtoje se aftësia të mendosh, është e një vlerë shumë të madhe se sa aftësia ti memorizosh faktet. Përdore mundjen tënde për të krijuar dhe zhvilluar ide, për të gjetur mënyra të reja dhe më të mira për të bërë gjërat. Pyet veten, a jam duke përdor aftësinë time mendore për ta bërë historinë apo jam duke përdorur që thjesht ta regjistroj historinë e bërë nga të tjerët? Arsyetisi i moshës. Në pika të shkurtra, Shërimi për ersuetisin e moshës është Shikoje pozitivisht moshën tënde aktuale Mendo, jam jamende i ri Edhe jo, tashma jam plakur Praktikoje të parapresësh horizontë të reja dhe fitoje entuziasmin të ndjenjën e rinjis Logarite se sa kohë produktive të kam vetur Kujtoje një person i moshës 30 vjeqare, endi ka 80% të jetës së vetë produktiviteti për para ti. Edhe personi 50 vjeqar, endi e ka një 20% që të madhë. 20% që më të mirë të viteve të ti të shanseve. Jeta është në fakt më i gjatë se sa e mendojnë shumica e njerëzve. Investo kohën e arshme në bërjën e asaj që vërtet të shiron të bëshë është te përvonë e vetëm kër lejon mundjen tënde të shkoj negativisht dhe të mendoj se është te përvonë. Në së menduari, është dashur që t'ja njës vite më parë. A i është të menduar dështues. Në vënd të kësaj me do t'ja njës tani. A vitet e mija më të mira janë për para meje. Kjo është mënyra se si mendojnë njërzit e sukses shumë. Arsuetisi i fatit Më poshte arsuetisi në fatit në dy mënyra. 1. Pranui ligjën e shkakut dhe të efektit. Shih edhe njëherë se të shka duket si kur është fati i mirë dikujt. Do të gjeshtë se jo fati, por pregatitja, planifikimi edhe të menduar që përdo sukses i ka parapirë fatit të ti të mirë. Shih edhe njëherë se të shka duket si kur është fati i keqi dikujt. Shih edhe do t'i zbulosh arsyet specifike të caktuara. E zotëri suksesit i vjen një penges, a i mëson edhe përfiton, por kur zotëri me diokri hum, a i dështon të mësoj. 2. Mosime në dues plot dëshira Mos i hargjo këtë e tu mëndor duke ndërruar ndë një mënyrë të pa angazhim për të fituar suksesin. Nuk bëjmë të sukses shumë thjesht për mes fatit. Suksesi vjen nga bërja e atyre gjërave dhe zotërimi atyre principeve që prodhojnë sukses. Mos logarit në fat për ngritje në detyra, për fitore, për gjëra të mira në jetë. Fati, thjesht nuk është projektuar të isil këto gjëra të mira. Në vënd të kësaj, thjesht për që ndrohu në zhvillimin në vetë të atyre cilësive që do që të të bëjmë fitues. Treë. Ndërtoj e besimin dhe shkatëroj e frikën. Veprimi e shëron frikën. Veprimi vërtet e shëron frikën. Izoloj e frikën të ndë. Pastaj, ndërmere veprimin e duhur. Do të siujim disa shëmbët të frikës dhe disa shërimet të mundshme me veprim. Loj i frikës. 1. Sikleti për shkatë të pamjes personale. Veprimi për mirësoje shko në rojtore apo në salon bukurie. Ëllustroj këpucët e tua. Pastroj dhe hekurosi rrobat e tua. Përgjithsisht praktiko kujdes më të mirë për pamjen. Kjo nuk do të thonë gjithmonë rroba të reja. 2. Frika e humbjes së një klienti të rëndësishëm. Veprimi. Puno dy fish më fort për të dhënë shërbim më të mirë. Korrigjo çka do që mund të ketë shkaktuar që klientët të humbasin besimin tek ti. 3. Frika e dështimit në ndonjë provim. Veprimi. Shndërrojë kohën e shqetësimit në kohë të studimit. 4. Frika nga gjërat që janë krejtësisht jashtë kontrollit tënd. Veprimi. Drejtojë vëmendinë tënde nga të ndihmuarit në lirimin e frikës së të tjerëve. Falu. Lutu. 5. Frika e lëndimit fizik nga ditë shka që nuk mund të kontrolosh, si që është një tornado apo një aeroplan jashtë kontrolit. Veprimi Kaloj e vëmëndjen tënde në ditë shka kretë si shtë ndryshe. Shko në oborin tënë edhe nëziri barat e këqia. Luaj me fëmijet e tu. Shko në kinema. Gjasht Frika nga jo se të shka mund të mendojnë apo se të shka mund të thonë njerëzit e tjerë. Sigurohu, që ajo që planifikon të bësh është e drejt. Pastaj bëjatë. Askush nuk bën kur ditë shka që i avlen dhe për të cilën nuk kritikohet. 7. frika e bërje se një investimi apo blerit e një shtëpje. Veprimi. Analizoj të gjithë faktoret. Pastaj i i vendosur. Merë një vendim edhe përmbaju ati. Besoj gjukimit tëndë. 8. Frika nga njerëzit Veprimi Vendosja ta në pitpamit të duhur Kujtoje personi tjetër është thjesht një tjetër që në njerëzore Gëgja shumë si kurse dhe ti Përdore këtë procedur me dy hapa për të shëruar frikën dhe për të fituar vetëbesimin. 1. Izoloje frikën tënde 2. Fiksoja të për të saktoj e saktësisht se për të po friksohesh. 2. Pastaj, ndërmer dhe prim. Êshtë nga një loj dhe primi për të shfardu loj të frikës. A kujtoje, hezitimi veç se erit e zmadhon frikën. Ndërmer dhe primin shpejt. I i vendosur. Menagjoj mirë bankën e kujtesës i ja dy gjëra specifike për t'i bërë për të ndërtuar vetëbesim për mes menagjimit efikas të bankës të ndër të kujtesës, memorjes. 1. Depozito dhe të mendime pozitive në bankën të ndër të kujtesës. 2. Nëzjerë dhe të mendime pozitive nga banka jote e kujtesis. Vërë njerëzit në pikpamje të duhur. I ja dy mënyra për të vërë njerëzit në pikpamje të duhur. Një, bëj pami të balancuar për njëri unë tjetër. Mbaj në mund këto dy pika kur meresh me njerëzit. E para, personit tjetër është i rëndësishëm. Prerazi, a i është i rëndësishëm. Gjdo që një njerëzore është i rëndësishme. Por, kujtoj edhe këta, edhe ti e i rëndësishëm. Pra, e takon një person tjetër, bëj e regull të mendoshë. Ne jemi thjesht dy njerëz të rëndësishëm që jemi ulur të diskutojmë diçka të interesit dhe të përfitimit të dy anshëm. 2. Zhvillo qëndrim mirë kuptues. Ja komenti që ja dha autorit në në pusin të cilit u usov shumë keq një klient. E po, zotëri, nuk mund të zemërohe me një person të tjil. E shihni, a i nuk është vërtet i zemëruar me mua. Unë isha vetëm kurbani. Personi i gjor mund të jetë në të lashe të mëdha me gruan e vetë, ose bisnesi i ti mund të ketë shkuar keqë, ose ndoshta ndihet inferior, dhe ky ishte shansi i ti i artë të ndihet si timon. Unë jam vetëm personi që i dha ti shans që të ndzirë ditë shka nga sistemi i ti. Nën punë si shtojë, për fundi, Me siguri është njëri shumë i mirë, shumit se e njerëzve janë. Kujtoj këtë dy fjalë të shkurtra, kur herës tjetër dikush të të shpall luftë. Ndale zjarin. Mënyra për të fituar në situata si kjo, është të lejosh personin tjetër të shfryhet edhe pastaj të harrosh. Bëja të që është e drejtë. Bërja asaj që është e drejtë e mbanë dërgjegjën të në të kënajqurë. Edhe kjo ndërton vetë besim. Kur bëjmë ditë shka që dihet se është e gabuar, ndodhin dy gjëra negative. Së pari, ndjejmë faj, edhe ky faj e havet besimin. E dyta, njerëzit e tjerë e marim vesh herët apo vonë dhe humbasin besimin të këne. Bëj atë që është e drejt dhe mbaj vetë besimin tëndë. Kjo është ta mendosh vetën ka suksesi. Vepro me vetbesim Ija një princip psikologjik që ja vlen të ledzoj dhe të rilezojt 25 herë. Ledzoje diri sa të takaploj plotësisht. Për të menduar me vetbesim, vepro me vetbesim. Psikologët nga të regojnë se mund të ndryshojnë qëndrimet tona duke i ndryshuar veprimet tona fizike. Për shëmbullë, vërtet në ndihesh se do të buzëqeshësh nëse e bën veten të buzëqeshësh. Ndihesh më superior kur e bën veten të zgjatesh se sa kur kërrusesh. Në anë negative, më rolu vërtet hidhur dhe shihe se a nuk po ndihesh si kur do të më rolu e shende? Për të menduar me vetbesim e vepro me vetbesim. A vepro ashtu si dëshiron të ndihesh. Më poshtë janë 5 ushtrime të ndërtimit të vetbesimit. 1. I personi që ullet për para në takime, në klasë dhe në mbledjet të tjera. Ullja për para e ndërton vetbesimin. 2. Praktikoj kontaktin me sy. Bëj syt e tu të punojnë për ty. 3. Ets 25% më shpetë përdori këtë teknik për të ndihmuar në ndërtimin e vetbesimit. Hidhi supet prapa, qoje kokën lartë, lëvis për para vetëm pak më shpetë, edhe ndjeje vetbesimin duke u rritur. 4. Praktikojë të flasësh Sa më shumë që fletë në takime grupore, aqë më shumë rritet vetbesimi ytë dhe aqë më lehtë është të flasësh herës tjetër. Folë është vitamin e ndërtimit të vetëbesimit. 5. Buzëqesh me të madhe Buzëqesh me të madhe dhe do të ndihër si kur ditët e lumëtura janë këtu përseri. Por, buzëqesh me të madhe. Buzëqesh dhe sa të të shihen dhëmbët. Për mbledhje, bëj këto 5 procedura të punojnë për ty. 1. Veprimi e shëron frikën Izoloj e frikën edhe pastaj ndërmer dërmerë veprim konstruktiv. Jo veprimi, të mos bësh as gjëret një situate, e forcon frikën edhe e shkatron vetvesimin. 2. Bëj përpjekje supreme të vendosësh vetë të mendimet pozitive në bankën të ndetë kujtesës. Mos i lejo mendimet negative, veç vlerësuese, që të bëjmë përbind shamendorë. Thjesht, refuzo të kujto shëngjarje apo situatat të pakëndshme. 3. Vëri njerëzit në pikpamje të duhur. Kujtoje, njerëzit janë më të ngjashëm, shumë më të ngjashëm se sa janë të ndryshëm. Shih pamje të balancuar të personit tjetër. Ai është thjesht një qenie tjetër njerëzore dhe zhvillon qendrin mirëkuptues. Shumë njerëz do të lehin, por i rrallë është ai që ka fshon praktikoje të bësh atë që ndërgjegja jote të thotë se është e drejtë. Kjo e parandalon zhvillimin e kompleksit helmues të fajtë. Ta bësh atë që është e drejtë është rregull shumë praktik për sukses. 5. Bëj gjithçka rreth teje që të thotë. Un kam vetbesim. e vërtet kam vetbesim. Praktikoj këto teknika të vogla në aktivitetet e tua të përditshme. 1. 1. Person që ullet për para 2. Vendos kontakt me sy 3. Ets 25% më shpejt 4. Fol 5. Buzëqeshme të madhe në përmasa të më dha 4. Si të mendosh në përmasa të më dha Filosofët për mira vite kanë dhënë një këshill të mirë Njihe vetën Por shumica e njerëzve, si duket e interpretojnë këtë këshilë, si kur do me thënë, njëhe vetë të mvetën tënde negative. Shumica e vetë dërësimit përbëhet nga bërja e listave të gjërave mendore të gabimeve, të tëmetave, të pamjaftu e shmërive të personit. Êshtë mirë t'i dim pa zotësit tona, sepse kjo nga i të fushat në të cilat mund të përmirësohemi. Mirë po nëse i njohim vetëm karakteristika tona negative, jemi në telashe. E vlera jonë është e vogël. Ja një ushtrim për të ndihmuar të masësh madhësin të ndetë të vërtet. E kam përdurë në programet e trajnimit për ekzekutiv dhe personel të shqytjes. Funkcionon. Përcaktoj 5 asetet e tua kryesore. Ftoj e ndonjë mikë objektiv që të të ndihmoj ndoshta bashorti, bashorti, ai prori, një profesor, një person inteligjent që do të të jap një opinion të sinqert. Shëmbuj të aseteve të listuara, shpesh janë edukimi, përvoja, shkaftësit teknike, dukja jashtme, jetë ashtëpijak e reguruar mirë, qëndrimet, personaliteti, iniciativa. Pastaj, nëse cilin aset shkruaj emrat e tre personave që e di që kanë arritur sukses të madh, por që nuk e kanë këtë aset në shkall aqë të madhe sa ti. Kur ta ke shkryer këtë ushtrim, do ta kuptosh se ja kalon shumë njerëzve të suksesshëm në të paktën një aset. Është vetëm një konkluzion që mund të arrish sinqerisht. I e më i madh se sa mendon. Pra, për shtatë të menduarit tënd me madhësinë tënde të vërtetë. Mendoj në përmasa ajshtë të më dha sa je vërtet. Kur, kur, kur mos e eshit vetën në nëqmim? Ne nuk mendojmë në fjall dhe fraza, ne mendojmë vetëm në piktura dhe ose imajze. Shikoje kështu. Kur flet apo shkruan, ti je në një kuptim projektor që të regon filma në mëndit e të tjerve. A dhe piktura që i kryojnë e përcaktojnë se si reagon t'i dhe të tjerët. Poenta është kjo. Mendoesit e mëdhenjë janë specialist në kryimin e pikturave pozitive, progresive, optimistike në mëndit e tyre dhe në mëndit e të tjerëve. Për të menduar në përmasat të mëdha, duhet të përdorin fjal dhe fraza që prodhojnë imajët të mëdha, pozitive, mendore. Më poshtë do të sirëm një listë të frazave që kryojnë imajët të vogla negative mendore edhe atyre frazave që kryojnë imajët të më dha pozitive mendore. 1. Negative Nuk ja vlen, jemi mposhtur. Pozitive. Ende nuk jemi mposhtur. Të vazhdojmë të provojmë. Ja një këndiri. 2. Negative Isha nga të biste një herë dhe dështova. Kur më? pozitive. Mbeta trok, por ishte gabimi im, do të aprovoj për sëri. 3. Negative. Provova, por produkti nuk përshitet, njerëzit nuk e duan. Pozitive. Dheri tash nuk mund të shes këtë produkt, por e di se është i mirë dhe do të gjenjë një formu që do të funksionoj. Negative. 4. Tregu është në gopur. Paramendo. 75% e potencialit të ashmër shqitur. Më mirë të dal nga kjo. Pozitive. Para më 25% e tregut ende nuk është shqitur. Logarit në mua, kjo duke të madhe. 5. Negative. Por rësit e tyre kanë qënë të vogla, ndërpriti. Pozitive. Por rësit e tyre kanë qënë të vogla, ndërpriti ta bëjmë një plan që t'ju shesim më shumë nga ato që ka nevoj. Gjasht, negative. 5 vite janë kohë e gjatë për parës të njëtimi në rangjet më të larta të kompanisë suaj. Jam jashtë. Pozitive. 5 vite nuk janë kushe di se sa shumë kohë e gjatë. Vëtë të mendo, kjo milo dhe 30 vite të shërbi në nivellet të larta. Shtatë, Shtatë, negative konkurenca e ka tër përparsin. Si po pres që të shes këndër tyre? Pozitive. Konkurenca është e fort. Kjo nuk diskutohet, por askush kush kur nuk i ka të gjitha përparsit. Ti bëjmë bashkë koka tona dhe të gjemë një mënyrë që ti mposhtim në lojnë të tyre. 8. Negative. Askush nuk do të dojë kura të produkt. Pozitive në formën e vetë aktuale, mund të mos jetë i shqitëshëm, por le t'i konsiderojnë ca ndryshime. Nëndë, negative, le të presim dheri sa të vi një recesion, pastaj të blejmë fonde, aksione, stoks. Pozitive, të investojmë tani, vërbas në prosperitet dhe jo në depresion. Dhjetë, negative, jam te për i ri, apo te për i vjetër për këtë punë. Pozitive, të të jesh i ri apo i vjetër është për parësi dalluese. Një mbëdjet, negative, nuk do të funksionoj. Më lejo të vërtetoj, imajji, jerët, mërzi, zhgënjim, pikëlim, dështim. Pozitive, do të funksionoj, më lejo të vërtetoj, imajji, indritur, shpres, sukses, argëtim, fitore katër mënyra për të zhvilluar fjalorin e menduesit të madh. Ja katër mënyra për të të ndihmuar të zhvillosh fjalor të menduesit të madh. 1. Përdor fjalë dhe fraza të mëdha pozitive dhe të gëzueshme për të përshkruar se si, si ndihesh. Kur dikush pyet, si po ndihesh sot dhe ti përgjigjesh me jam lodhur, më dhëm koka. Do të doja të ishte shtun, nuk po ndihem aq mirë. Në fakt e bën veten tënde të ndihesh më keq. Praktikoje këtë është poent shumë e thjeshtë, por ka fuqi të jashtëzakonshme. Sa herë që të pyet dikush si je apo si ndihesh sot, përgjigjhu me jashtëzakonisht mirë, faleminderit. Po ti apo thuaj shkëlqyeshëm apo shumë mirë. Thuaj se po ndihesh mrekullueshëm në secilin shans të mundshëm dhe do të fillosh të ndihesh mrekullueshëm dhe më i madh po ashtu. Bëhu i njohur si person që gjithmonë diet shkëlqyeshshëm. Kjo të fiton miq. 2. Përdor fjalë dhe fraza të shkëlqyera të gëzueshme favorizuese për të përshkruar njerëzit e tjerë. Bëj rregull ta kesh nga një fjalë të madhe pozitive për të gjithë miqtë e kolegët e tu. Kur ti dhe dikush tjetër po diskutoni për një palë të tretë që mungon, sigurohu ta komplimentosh atë me fjalë dhe fraza të mëdha si: "Ai vërtet është person shumë i mirë." e thonë që pëpunon në mënyrë fantastike. I jash i jash zakonisht i kujdes që në shmangësh gjuhës bos për filse. Qite nga loja. Herët apo vonë, palët e treta, e dojgjojmë se çka është thënë, dhe pastaj ato fjalë vetë qka të qesin ty nga loja. 3. Përdor gjuhë pozitive për ti inkurajuar të tjerët. Komplimentoj njerëzit personalisht në se cilin shansë se cili person që e nje vdes për lëvdata. Ki e një fjalë të posaqme të mirë për gruan apo për burin të në gjdo dit. A vërrej dhe komplimentojnë njerëzi që punojnë me ty. Lëvdata e administruar sinqerisht është vegullë suksesit. Përdore. Përdore për sëri dhe për sëri dhe për sëri. Komplimentoj njerëzit për dukin e tyre të jashtme, për punën e tyre, për arritit e tyre, për familjet e tyre. 4. Përdor fjalë pozitive për të përshkruar planet të tjerëve. Kur njerëzit dëgjojnë diçka si kjo, ja një lajm i mirë. Përballemi me një shans të vërtet. Mendja e tyre fillon të dizellojë. Por kur dëgjojnë diçka si na pëlqeu ose jo, e kemi një punë për ta bërë. E filmi mendor është i topitur dhe i mërzitëshën, dhe ata reagojmë përkatsishtë premto fitore dhe shiko se si dizen vizën sytë. Premto fitore dhe fito për krahje. Ndërto kështjela, mos gërmo vare. Shqit qka mund të jetë dhe jo vetëm qka është. Ja si mund të zhvillosh fuqin të ndë për të parë se qka mund të jetë dhe jo vetëm qka është. Këto i quaj ushtrimet praktikoje shtimin e vlerës. Një, Praktiko t'ju ushtosh vlera gjërave. Kujtojë shëmbullin e patun shmëride. Pyete vetën. Qka mund të bëjë t'i shtoj vlera kësaj dhome, apo kësaj shtëpije, apo këti bisnesi? Kërko ide që t'i bërë gjëra të vlenë më shumë. Një gjë që ftoke zbrazët, shtëpi, apo bisnes, ka vlerë në proporcion me idejt për t'a përdorur atë. 2. Praktiko t'ju shtosh vlerë njerëzve. Ndërsa lëviz gjithë më lartë në botën e suksesit, gjithë më shumë puna jo të bëhet zhvillimi i njerëzve. Pyet, qka mund të bëjt i shtoj vlerë vartësve të mi? Qka mund të bëjt ju ndimoj të bëhen më efektiv? Kujtoje, për të zbuluar më të mirë në një person, së pari duhet të vizualizosh atë me më të mirën e ti. 3. Praktiko të shtosh vlerë vetës bëj intervjist ditore me veten. Pyet, qka mund të bëj që ta bëj veten më të vlefsh me sot? Vizualizoj veten jo si je, por si mund të jesh. Pastaj, mënyrat specifike për të arritur vlerën tënde potenciale dhe të sugjerohen vetë, Vetëm provo dhe shihe. Praktikoj të jesh me nduesi ma. Shihe interesin e kompanisë si identik me tëndin, Me gjas, vetëm një sasi shumë e vogël e personave që punojnë në kompani të më dha, kanë interes të sinqert dhe jo vetjak në kompanitë të tyre. Por në fund të fundit, vetëm një sasi relativisht e vogël e personave, kualifikuen si mendues të më dhenjë. Dhe këta të pakt, janë ata që në fund shpërblejnë me punët më me përgjisi dhe që paguhen më së miri. Qka e përbën një fjalim të mirë? Gjërat e mëdha që e bëjnë një folës të mirë. Janë dia për atë që do të flasë a dëshira intensive të atregoja të njerëzve të tjerë. Të gjithë folësit e sukses shëmë publik e kanë një të përbashkët. Kanë ditë shka për të thënë a ndjenjë dëshirë të flakt që njerëzit e tjerë të dëgjojnë këtë. Mos të lejo që shqetsimi për gjërat triviale të të ndalë nga folja me sukses në publik. Shka i shkakton grindjetë? i ja një teknik që funksionon. Për pare se të ankohesh, ose të akuzosh apo qërtosh dikë, apo të lansosh një kunder sul në vetë mbrojtje, pyet vetën. A është vërtet e rëndësishme? Në shumicën e rasteve, nuk është edhe ti e shman konfliktin. Kërë ndihesh si kur du të bësh veprim negativ, pyet e vetën. A është vërtet e rëndësishme? Kjo pyetje e krijon magjin e ndërtimit në situatën edhe më të mirë në shtëpi. Ajo funksionon edhe në zyrë. Ajo funksionon në trafikun gjatë shkuarjes në shtëpi, kur një shofer tjetër ta pret rrugën. Funksionon në çdo situatë në jetë që pritet të prodhojë grindja. Zonit i razyra më e vogël dhe përfundoi me dështim. Të menduarit e vogël për gjyrat e parëndësishme, si që është të shohë shemërin tënë të fundit në pletën e itinerarit të departamentit, apo marja e kopjës së katër të një memoje, mund të të lëndoj. Me në për të më dha, edhe asë nga këto gjyrat të vogla, nuk të të mund të ndalë. Bile, edhe belbëzimi është detalj. Tregimi i një ekzekutivit të shqytjeve. Një shok ma kishtë dërguar për shaka, një njëri që belbëzon për ta intervestuar për punë. Pyetja i me e fundit ishte, që të bën të mendosh se mund të shesësh? E po, thaj, mësoj shpet, më pëlqen njerëzit, më mendoj se keni kompani të mirë, dhe dua të bëj për para, tash kam dëmtim në të folur, por kjo nuk më bezdis mua. Pra, pse duhet ti bezdis të tjerët? Për gjithë që e ti, më tërgoj se a i kishtë të gjitha kualifikimet e nevojshme për një shqitës. Vendohë sa me njëherë tja japë një shansë. A dhe të adini, a i popunon shumë mirë të menduarit për gjërat triviale. Praktikoj këto tri procedura për të ndihmuar vetes në të menduarit për gjërat triviale. 1. Mbaj sy të fokusuar në synimin e madh. Shpesh jemi sikur shitësi që, me që ka dështuar të bëj shitjen, i raportor me të vetë. Po, por sigurisht që e binda klientin se kishte gabim. Në shitje, synimi madh është të fitohen shqytjet, jo diskutimet. Në mërtes, qëlimi madh është pacja, lumëturia, qëtësia, jo fitimi i grindjeve apo thënja, ka mundur të të thema shtu. Në punën me punojnësit, synimi madh është zhvillimi potencialit të tyre të, të plot, jo të kryohen qështi nga gabimet të tyre të, të, të votskla. Në jetesën me fqinët, synimi madh është respekti dhe miqësia e ndërsjelë, jo të se, a mund të mbyllë është qenjën e tyre, sepse nga njëherë lehnatën. Duke parafrazuar pak zhargon u shtarak, është shumë mirë që të humbet një betej dhe të fitohet lufta, sesa të fitohet një betej dhe të humbet lufta. Vendos të i bashësyt në topin e madhë. 2. Pyet. A është vërtet me rëndësi? Para se si të nëzhehesh negativisht, vetëm pyet e vetën a është mjaftë e rëndësishme për mua të nxitem për këtë? Nuk ka mënyrë më të mirë të shmanget frustrimi për gjërat e vogla sesa të përdorit ky ilaç. Të paktën 90% e grindjeve dhe armiqësive nuk do të ndodhnin kurrë nëse thjesht me situatat e lodhshme do të ballafaqoheshim me a është kjo vërtet e rëndësishme? 3 Mos bjerë në kurtin e trivalitetit. Gjatë bërjes e fjalimeve, zgjidhjes së problemeve, këshillimit të punojësve, mendo për ato gjëra që vërtet kanë rëndësi, gjërat që e bëjnë dallimin. Mosu përmbyt në çështjet sipërfaqësore, përqendrohu në gjërat e rëndësishme. Bëje këtë test për ta matur madhësinë e të menduarit tënd. Tani do të shohim një listë të disa situatave të zakonshme. Aty janë krahasimet se si menduesit e vegjël dhe menduesit e mëdhenj e shohin të njëjtën situat. Kontrolloje vetën. Pastaj vendos. Cili do të më çojë aty ku dua të shkoj, të menduarit e vogël apo të menduarit e madh? Situata 1. Llogaritë e shpenzimeve. Qase e menduesit të vogël gjen mënyra për të rritur të ardhurat përmes mashtrimit në llogaritë e shpenzimeve qasje me nduesit të madhë. Gjenë mënyra për të rritur të ardhurat duke shqitur më shumë madhra. 2. Biseda Me i vogël, fletë për cilësit negative të miqve të vetë, të ekonomisë, të kompanisë vetë, të konkurencës. Me i madhë, fletë për cilësim pozitive të miqve të vetë, të ekonomisë, të kompanisë vetë, të konkurencës. 3. Progresi Mendu e vogël, beso në paksim, apo në të shumëtën në statusin kuo. Me ndu e si madhë, beson në zgjerim, në rritje. 4. E ardhmja Me ndu e si vogël e shetë të ardhmen si të kufizuar. Me ndu e si madhë, e shetë të ardhmen si shumë premtuese. 5. Puna Me ndu e si vogël kërkon mënyra për të shmangur punës. Mendoj si matë kërkon mënyra dhe gjyrat të tjera për të bërë, se do mos duke ju ndihmuar të tjerve. Gjasht, konkurenca. Mendoj si vogël konkuron me mesatarin. Mendoj si matë konkuron me më të mirin. Shtat, problemet me budget. Mendu e si vogël gjenë mënyra për të kursyrë para duke i paksuar artikutin e vejshëm. Mendu e si madhë gjenë mënyra për të rritur të ardhurat dhe për të blirë më shumë artikuj të nevojshëm. 8. Qëlimet Mendu e si vogël, cakton qëlimet të ulta. Mendu e si madhë, cakton qëlimet të larta. 9. Vizioni i qëlimetve Mendu e si vogël, e sheh vetëm shtegun e shkurtër të vrapimit. Mendu e si madhë, është i prekupuar për shtegun e gjatë të vrapimit. 10. Siguria. Menduesi i vogël është i preokupuar me problemet të sigurisë. Menduesi i madh e konsideron sigurinë si shoqërues natyral të suksesit. 11. Shoqëria. Menduesi i vogël e rrethon veten me mendues të vegjël. Menduesi i madh e rrethon veten me persona me ide të mëdha progresive. 12. Gabimet. Menduesi i vogël i zmadhon gabimet e veta, edhe gabimet e vogla, edhe i kthen ato në çështje të mëdha. Menduesi i madh i njëron gabimet me pasoja të vogla. Përmbledhje. Kujtoje, shpaguhet në çfarë do mënyre të mendosh në përmasa të mëdha. 1. Mos e shit veten në çmim. Mposh te krimin e vetdënimit. Përqendro në asetet e tua. Je më i mirë se sa mendon që je. 2. Përdor fjalorin e menduesit të madh. Përdorë fjalë të më dha, shëndritse, të gëzueshme. Përdorë fjalë që përmtojnë fitore, shpres, lumëturi, kënajsi. Shmangu fjalëve që kryojnë i të pakënçme të dështimit, disfatës, pikëllimit. 3. Shtrije dhe zgjeroje vizionin tëndë. Shi se çka mund të jetë edhe jo vetëm çka është. Praktikoje shtimin e vlerës, gjërave, njerësve edhe vetës. 4. Shihe pamjen e madhe të punës tënde. Mendo vërtet mendo se puna jote aktuale është e rëndësishme. Ajo ngritje tjetër në detyrë varet kryesisht nga ajo se si mendon ndaj punës tënde aktuale. 5. Mendo për mbi gjërat triviale, të vogla dhe të parandësishme. Fokusoj e vëmëndjen të ndë në synimet të më dha, para se të involvohesh në qështet të vogël, pyet e vetën, a është vërtet me rëndësi? Arritu në përmasat të më dha, duke menduar në përmasat të më dha. 5. Si të mendosh dhe të ndërosh në mënyrë kreative? Të menduarit kreativ, kryues, është thjesht gjetja mënyrave të reja, të përmirësuara për të bërë të shka do qofë. Shpërblimet e të gjitha llojeve të suksesit, suksesi në shtëpi, në punë, në komunitet, varen nga gjithja e mënyrave për të bërë gjërat më mirë. Ta të shohim që ka mund të bëjmë për t'a zhvilluar dhe fuqizuar aftësin ton të mendimit kryjues. Hapi një, beso se mund të bëhet. Ja një e vërtet të melore. Për të bërë ditë shka, shka do qoftë, së pare duhet të besojmë se mund të bëhet. Besimi se si diçka mund të bëhet e vë mendjen tonë në lëvizje për të gjetur një mënyrë për ta bërë atë kur beson, mëndja jote e gjenë mënyrën për të bërë. Kur beson se si diçka është e pa mundur, mëndja jote shkon të punoj për ty për të të vërtetuar pse. Por, kur beson, e vërtet beson se si diçka mund të bëhet, mëndja jote shkon të punoj për ty dhe të ndimon t'i gjesh mënyrat për të bërë atë. Besimi se si diçka mund të bëhet e shtron rrugën për zgjidhjen krijuese besimi se si diçka nuk mund të bëhet është të menduarit destruktiv, shkatërrues. Kjo po vlen për të gjitha situatat, të vogla dhe të mëdha. Ti mund të gjesh mënyra për ta pëlqyer një person nëse beson se mundesh. Ti mund të zbulosh zgjidhje për problemet personale nëse beson se mundesh. Ti mund të gjesh një mënyrë për ta bler atë shtëpi të re më të madhe nëse beson se mundesh. Besimi i çliron fuqinë krijuese. Mosbesimi i aktivizon frenat. Beso dhe do të, të fillosh të mendosh në mënyrë konstruktive. Mendja jote do ta krijojë një mënyrë nëse lejon atë. Aty ku ka vullnet, ka mënyrë. Beso se mund të bëhet. Kjo është themelore në të menduarit krijues ja disa këshilla për të të ndihmuar të zhvillosh fuqi krijuese përmes besimit. 1. Eliminoje fjalën e pamundur nga fjalorët e të menduarit tënd dhe të të folurit tënd. E pamundur është fjalë e dështimit. Mendimi është e pamundur e nis një reaksion zinxhiror të mendimeve të tjera për të vërtetuar se ke të drejt. 2. Mendo për ditë shka speciale që je duke dashur të bësh, por je ndirë se smundesh. Tash, bëjë një listë të arsyeve se pse mund të bësh atë. Shumë nga ne i gëshdojmë dhe i shuajmë dëshira tona, thjerë sepse përqëndrohemi në atë sepse nuk mundemi. Kur gjëja e vetë me denjë për përqëndrimin tonë me është pse mundemi shmangja e të menduarit tradicional. Të menduarit tradicional është armiku personal numër një për personi që është interesuar për program personal kryjues të suksesit. Të menduarit tradicional e ngrin më tënde, e blokon për parimin tënë dhe ta të parandalon zhvillimin e fuqis kryjuese. Ja tri mënyra për ta luftuar atë. 1. bëhu pranues në dajdeve. Mirë priti ide reja shkatëroj këta zbrapës të mendimeve. Nuk do të funksionoj, nuk mund të bëhet, është e kotë, edhe është budalalak. Një mikë shumë i sukses shëmi imi që mbanë pozitër ndësishme në një kompani të sigurimeve më ka thënë. Unë nuk hiqem qemë si kur jam personi më i mëndshur në biznes, Por, mendoj si jam së fungjiri më i mirë në industrinë e sigurimeve përcaktohem si gëlltitës i të gjitha ideve të mira që munda. 2. I personi eksperimentues. Ndërprej rutinat e ngrira. Ekspozoje e vetën dhe restoranteve të reja, librave të rinj, teatrove të reja, miqve të rinj, bjeri një rrugë tjetër për në punë dhe një dit, shko në pushime ndryshe këtë vit, bëjti qka të redhe ndryshe në këtë fundjavë, Nëse puna jote është në shpërndarje, distribuim, zhvilloj interes në prodhim, kontabilitet, financa dhe në elementet të tjera të biznesit. Kjo të jep gjersi dhe të pregatit për përgjësi më të më dha. 3. Jipërparues, progresiv. Jo prapashkues, regresiv. Jo, kjo është mënyra që e bonim aty ku kam punuar, Pra duhet të bëjmë në atë mënyrë dhe këtu. Por, si mund të bëjmë më mirë se sa që i kemi bërë aty ku punoja? Jo të menduar të prapa, regresiv, por të menduar të para, progresiv. A vetëm pëse ti e zhuar në rëmpesë i gjusëm të mëngjesit për t'i shpërndar gazetat, apo të mjelë është lopën kër ishe shë fëmi, nuk dhe me thëmë pa që është një idej mjërë që t'i kërkosh nga fëmijet e tu t'a bëjnë të njëjtë njëjtë një për i cilësis së performansës. Njërësit e sukseshëm, si dhe bisneset e sukseshme, jetoj me këto pyetje. Si mund të përmirësoj cilësin e performansës sime? Si mund të bëj më mirë? Për sosja absolute në të gjithë ndërmarit njërzore nga ndërtimi i raketave dhe dherit e ketukimi i fëmijeve, është i parriqëm. Kjo do me thënë se ka hapsir të pa fund për përmirësi. Njerëzit e sukses shumë e din këta, edhe gjithmonë kërkojnë mënyrën më të mirë. Vëreje, personi i sukses shumë nuk pyet a mund të bëj mirë këta? A je di se mundet? Prandaj, a je formulon fjalin, si mund të bëj më mirë? Kapaciteti është gjëndje mëndjes. Sa mund të bëjmë varet nga jo se sa mendojmë se mund të bëjmë. Kur vërtet beson se mund të bësh më shumë, më ndja jo të mendon kryueshëm dhe të tregon rrugën. Në bisnes, në shtëpi, në komunitet, kombinimi i suksesit është bëje më mirë atë që e bënë, përmirësojit cilësin e rezultateve të tua dhe bëje më shumë atë që e bënë, rritë e sasin e rezultateve të tua u binde se shpaguhet të bësh më shumë dhe më mirë? atëherë provoje këtë procedur me dy hapa. Një, me etje pranoje shansin për të bërë më shumë. Êshtë komplement të të kërkojnë nga ti që ta marsh një përgjësit të re. Pranimi i përgjësis më të madhe në punë të bën të dalohesh edhe të tregon se je më i vlefshëm. Kur fëqinjët të kërkojnë nga ti që ti përfajsosh në një qështi qytetare, pranoj kjo të ndihmon të bësh udhëheqësi i komunitetit. 2. Pastaj përqendrohu në si mund të bëj më shumë. Do të të vinë përgjigje krijuese. Disa nga ato përgjigje mund të jenë planifikimi dhe organizimi më i mirë i punës tënde aktuale apo ndërmarrja e mënyrave më të shpejta inteligjente në aktivitetet e tua rutinore, apo thjesht heqja dorë krejtësisht nga aktivitetet jo thelpsore por më lejo ta përsëris. Zgjidhja për të bërë më shumë do të shfaqet. Të pyeturit edhe dëgjimi. Në qindra intervista me njerëz në të gjitha nivelet e kam bërë këtë zbulim. Sa më i madh personi, aq më i prirë është të inkurajoj ty të flasësh. Sa më i vogël personi, aq më i prirë është të, të predikojë. Njerëzit e mëdhenj e monopolizojnë të dëgjuarin, njerëzit e vegjël e monopolizojnë të të folurit. E veshët e tu janë valvula hyrëse. Ata e është qenë mëndin tënde me lëndë të para që mund të shëndërohen në fuqitë një uese. Nuk mësoj ma zgjën nga të treguarit. Mirë po, nuk ka kufi se të shka mund të bëjmë duke pjetur dhe dëgjuar. Provojë këtë program me tri faza për të aforcuar kreativitetin tënë për mes të pjeturit dhe dëgjimit. Një, inkurajoj të tjerë të flasin. Në biseda personale, apo në takime grupore, bëj njerëzit të flasin me shtytës të vejgjelsi. Më të për përvojën të ndë. Apo, qka po të mërmëndja se duhet të bëhet për... Apo, qka po të mërmëndja se është po e të kërësore? Inkurajoj të tjerë të flasin dhe do të fitosh një fitorit të dy fishtë mendja jote, thit lëndë të parë që mund të përdojsh për të përduar me ndim kryues dhe fiton miq. Nuk ka mënyrë më të sigur të të bësh njerëzit të pëlqesh se sa t'i inkurajosh të të flasin. 2. Testoj pikpamit e tua në form të pyetjeve. Letë të ndimoj njerëzit e tjerë t'i gëdhëndësh dhe t'i ilustrosh ide e tua. Përdore qasjen. Qka po ta merë mëndja për këtë sugjerim? Mos i dogmatik. Mos e shpal një ide të re, si kur të ishte servirë në plak të artë. Bëj pak hullum tim jo formal së pari. Shi se si reagojnë kolegët e tu i saj. Nëse bën këtë, shanset janë se do të përfundosh me një ide më të mirë. Tre për qëndron atë se të shka thot personit tjetër. Dëgjimi është më shumë se sa mbajtja mbyllur egojës gojës tënde. Dëgjimi dë me tënë, të lejosh atë që thuet të, të deportoj të këmëndja jote. Ka shpesh njërësit hiqen si kur dëgjojnë, ndërsa nuk janë duke dëgjuar fare. Ata tjesht presin që personit tjetër të pushoj, ashtu që të mund të marrë në rendin e të folurit, për që ndrohu në atë se të thot personi tjetër. Vlerësoje atë, kështu grumbullon ushqim për mëndjen. Shfrytëzimi dhe zhvillimi i ideve Idet jam frytet të të menduar i tëndë, mirë po, ato duhet të shfrytëzojnë dhe të vje në punë për të pasur vlerë. Idet janë si lëndët e lisit, shumë pak nga to japim fryte, sepse ketrat i shkatarojnë shumicën nga to i prishën shumë let. Nëse nuk ruhemi, ketrat, njerëzit me të menduar negativ, do t'i shkatërojnë shumicën nga to. I kërkojnë trajtim special që nga koa që lindin, dhe i sa të transformohen në mënyra praktike për t'i bërgjërat më mirë. Përdori këto tri mënyra për t'i shfrytëzuar dhe shvilluar i e tua. Një, mos lejo të ikin i det e tua. Shkrua ato. Gjdo dit linje një ide të mira, vetëm e vetëm që të vdesin shpet, sepse nuk shkruhe në letër. Kujtesa, është sklaf i dobet kër është fjala për ruajtjen dhe kultivimin e ideve të reja taze. Fringo. Bartë një blok shënimesh me vete. Kur të të vi një ide, shkruaje. Një shok që u shumë, e mban një blok të madh me fleta aferti, ashtu që të mund të shkruaj një ide në momentin kër i shfaqet njerëzit me mendje pjellore, krijuese, e dinë se një ide mirë mund të mbi në kohe dhe në çfarëdo vendi. Mos lejo të ikin idet. Për ndryshe, ti shkatron frutat e të menduarit tënd. Rrethoj me gardh. 2. Pastaj rishikoj idetë tua. Futi këto ide në një dosje aktive. Dosja mund të jetë dollapi ndërlikuar apo mund të jetë fjok e tavolinës. Edhe një këti e këpucëve më Por, ndërtojë një dosje, edhe pastaj kontrolojë regullisht depën të ndë të ideve. Ndërsa kalonë për ide, disa, për arsye shumë të mira, mund mos të kenë fare vlerë. Hi që qafë ato. Por, për dhejë sa ideja, kanë dhe një premtim, mbaje. 3 kultivoje dhe plehloje i den tënde. Tash bëje i den tënde të rritet. Mendo për të. Lidhe i me i të ndërlidhura. Ledzot shka du që mund të gjesh që në ndonjë mënyrë t'in qaj i des tënde. Hetoj të gjitha këndet. Pastaj, kur të piqet koha, bëj atë të punoj për ty. Për punën tënde, për të ardhmen tënde. Shënim I jepi formi des në lejtër. janë dy arsye të shkëllqyëshme për këtë. Kur ideja me reform të prekshme dhe të qartë, praktikisht mund të shikosh, të shohër shvrimat, të shohër se të shkaj nevojitet për të lustruar. Pastaj, gjithashtu, idejt duhet të shqipën dikuit, klientëve, punojnësve, shefit, miqve, antarve të klubit të miqve, investuesve. Dikush duhet të blidin, për ndryshe nuk ka vlerë. Merë vendim t'i kthe shidete tua në form të shitshme. Një ide e shkruar, apo në ndë një form fotografie, apo diagrami, ka shumë herë më shumë fuqi shitëse, se sa ideja e prezentuar vetëm në form gojore. Përdori këto vegla për të menduar në mënyrë kreative, kryuese. 1. Beso se mund të bëhet Kur beso se ditë shka mund të bëhet, mundja jo të do t'i gjejë mënyrat për t'a bërë atë. Besimin në një zgjidje e shtron rrugën për t'ek zgjidja. Eliminoj e pa mundur. Nuk do të funksionoj, nuk mund t'a bëj, nuk ja vlen të provohet eliminoj nga fjalorët e tu të të menduar dhe të të folurit. 2. Mos të lejo që tradita të paralizoj më ndjen të ndë. I pranues nda i të reja. I eksperimentues. Provo qasje të reja. I progresiv. Përparues në gjithë shka që bon. 3. Pyet e vetën për dit. Si mund të bëj më mirë? Nuk ka kufi për vetë për mirësimin kur e pyet veten si mund të bëj më mirë, do të shfaqem për gjë të shëndetshme. Provoje a dëshije. 4. Pyet e veten si mund të bëj më shumë. Kapaciteti është gjendje e mendjes. Të bërit vetes këtë pyetje e vë mendjen tënde në punë për të gjetur mënyra të shpejta inteligjente. Kombinimi i suksesit në biznes është atë që e bën bëje më mirë, përmirësoj e cilësin e rezultateve të tua, dhe ato që e bën, bëje më shumë, rritë e sasin e rezultateve të tua. 5. Praktikoje të pyeturit dhe dëgjimin Pyet dhe dëgjo dhe do të sigurosh lëndët e para për të arritur vendimit të shëndechme. Mbaje në mëndë Njerëzit e mëdhenjë e monopolizojnë dëgjimin, njerëzit e vegjël e monopolizojnë të folurit. 6. Zgjeroje dhe shtrije mëndjen tënde Stimulohu Shëqerohu me njerëz që mund të të ndimojnë të mendosh ide të reja, mënyra të reja për të bërgjë gjërat. Përziu me njerëz të interesave të ndryshme profesionale dhe shëqerore.